Kjo është një foto e margarinës e cila është shitur gjerësisht në supermarkete dhe për vite me radhë konsumatori e ka blerë si gjalp. Ky produkt në total 47 tonë është rrequr nga tregu pas skandalit të zbuluar nga autoriteti kombëtar i ushqimit, por si ka funksionuar kjo skem? Zyrtarët e AKU-s shpjegojnë se ka çaluar i gjithë zinxhiri duke nisur nga importuesi, ambalazhuesi si dhe supermarketet që merrnin në dorëzim një produkt me dokumenta të falsifikuara. Supermarketi si pjesë e detyrimit si biznes ushqimor ka detyrimin të kontrollojë përputhshmërinë e mallit që merr nga një importues dhe dokumentacionin që shoqëron këtë produkt. Do me thënë, duhet të saktësoj që dokumenti që i paraqitet nga importuesi apo ambalazhuesi i përkon asaj partie apo atij loti mallit të cilin e merr për ta tregtuar më vonë në njësinë e vet, duhet ta validojë sigurinë e produktit nëpërmjet rezultateve të analizave që e kanë marrë së mbyllura, si mund ta themi këtu. Margarina importuar nga Ukraina është doganohi si yndyrë bimore me certifikat veterinare, më pas ambalazhohej në pako si produkt i ardhur nga Gjermania dhe në finale shitej si gjalp me një çmim gati 5 herë më shtrenjt. Nëse 1 kg margarin kushton 140 lek, qytetarët e blinin atë si gjalp me 529 lek kilogrami. Pjesë e kësaj skeme janë bërë dhe inspektor të AKU-s kryesisht në Qafthan, tre prej të cilve janë pushuar nga puna, ndërsa 9 të tjerë janë pezulluar. Sipas zyrtarëve të AKU-s, legjislacioni ka mangësi në penalitetet e këtyre veprave, ndaj dhe ndryshimet në kodin penal do t'japin ndëshkimin e dur autorve. AKU-ja mund vendosi gjop tek operatori i biznesit, bllokon me synim asgjësimin të asaj partie malli që gjen në subjekt dhe tërheq nga tregu çfarë është shpërndarë në për të gjithë filialet e rjetit supermarketeve, po marrë si shembull, duke ndjekur të gjithë sistemin e gjurmëshmërisë së produktit. Por kaq, ndërsa për të intensifikuar masën, do të ishte nevojshme ndryrja në kodin penal për sa i përket sanksioneve që i takojnë sigurisë ushqimore, që më pas të pasohej me kallëzim në prokurori që të shqyrtohet çështja dhe të vijeshin para përgjegjësisë të gjithë hallkat që janë pjesë e këtij mashtrimi dhe skeme ushqimore. Pas këtij skandali, autoriteti kombëtar i ushqimit do të hetojë dhe mashtrimet që bëhen me produktet e tjera ushqimore, kryesisht atyre të shportës. Kontrollet do të përfshijnë bukën, mishin dhe nën produktet e tij, sallamin, kripën si dhe vajin e ullirit.